Deri tani. Shas po e prish. Ambroz Meta nga Syri Televizion. A i keni kërkuar zëvendës kryeministres tuaj, Belinda Balluku, që të zhvillojë një takim me Ram Gecin, përfaqësues i një kompanie private në gusht të vitit 2021? I referohem një episodi, në fakt në dosjen e SPAK, ku thuhet në komunikimet që janë gjetur mes Ballukut dhe shtetasit Evis Berberi, në datë 24 gusht 2021, shtetasja Belinda Balluku i dërgon mesazhin shtetasit Evis Berberi duke i thënë KM më kërkoi të takoj Ram Gecin. Si shpjegohet që 3 muaj, gati 3 muaj pas këtij mesazhi, kompania e këtij shtetasi, Geci SHPK, ka fituar tenderin për ndërtimin e rrugës Porto Romano Durrës, loti 3, megjithëse kishte paraqitur një ofertë miliona euro më të lartë se të paktën 4 kompani të tjera në garë. Bëj edhe një tjetër, se nuk rriti. E bëj edhe pyetje tjetër. Jo, nuk do të shfokusojmë nga kjo temë. Jo, po s'ka tjetër pastaj. Nuk ka tjetër më. Kam edhe një pyetje për tunelin e Llogaras. A pse i keni takuar përfaqësuesit e kompanisë turke në Ankara 2 muaj para se ata të shpalleshin fitues të tenderit? Okej, faleminderit për të dyja pyetjet. Nuk po i kthehem prap komentit përgjithshëm që bëra lidhur me sa gabim është, po nuk është gabimi juaj në këtë rast, që të shkëputen flet e të shkëputen të dhëna nga një dosje hetimore dhe të hidhen në publik edhe pastaj të zijejnë, nuk po kthehem komentit përgjithshëm. Por po përgjigjem direkt. Ram Geci është një njeri për mua i nderuar, i respektuar, një ndër ata që krijojnë punë dhe punësojnë njerëz, ushqejnë familje të tëra në Republikën e Shqipërisë. Dhe që unë t'i them ministrave tako këtë, tako atë, unë këtë nuk e di për Ram Gecin në atë rast, po e bëj për Ram Gecin e për gjithë shokët e Ram Gecit, sa herë është nevoja. Dera ime është e hapur. Kryeministrat, që ta dini ju, kolegët e mi, ju gjimojnë nga mbrapa sipërmarrësve dhe ka disa prej tyre që harxhojnë pjesën më të madhe të kohës pikërisht duke folur me ta, duke i thënë çka keni nevojë, duke i mbështetur etj etj. Kështu që unë të kem thënë tako Ram Gecin, kjo s'ka asnjë çudi se për Ram Gecin mund të jem interesuar jo një herë, po një 10 herë kur ka pasur nevojë të ketë kontakte për problemet tjera. Kjo nuk diskutohet fare dhe se kam fare problem. Kam takuar përfaqësuesit e kompanisë turke, unë kam takuar përfaqësues kompanish pafund. I kam takuar që ç'ke me atë punë, i kam thënë që ç'ke me atë punë, hajdeni në Shqipëri, patjetër. Kjo është detyra ime. Po nga kjo, tek pjesa që mbas 3 muajsh fitoi tenderin dhe pastaj komenti e fitoi me çmim, e fitoi pa çmim, këto pastaj janë si ato të zhvejkut. Unë jam kaq vjeç, mora rrugën për Durrës, sa vjeç ishte gjyshja ime. Këto unë pastaj nuk hy këtu dhe përsëri e them, nuk është edhe në këtë rast, unë ti e di që unë mezi pres të të kap ty në gabim, po nuk është prap faj yt, por është mënyra se si argumentohet në këtë vend. Dëgjoni këtu. Prokurorinë publike, Shqipëria në prokurorinë publike është njëshi në rajon. Njëshi. Komisioni ynë i Prokurorinë Publike ka marrë vlerësime ndërkombëtare nga më të ndryshmet. Kryetari i Komisionit për Prokurorinë Publike është personalitet ndërkombëtar në fushën e Prokurorinë Publike. Ju ngrit akuzë. E dini ju që ju ngrit akuzë. Dhe ju ngrit akuzë një javë përpara se sa të hynte në garë për t'u rizgjedhur. Ndërkohë që po të shikosh shifrat, si kam këtu me vete, Të punës së komisionit dhe të shohësh se që, dhe të Agjencisë për Prokurime Publike që drejton negociatorja tjetër, që janë dy institucione të vlerësuara ndërkombëtarisht shumë për gjithë transformimet që kanë ndodhur. Nuk po them emra, po them që skuadra të prokurimeve publike të rajonit vinë në Shqipëri për të parë këto dy agjenci. Iu ngrit akuzë dhe u pengua fatkeqësisht të hynte në garë për t'u rizgjedhur. Një aset, mbaruar shkollën me medalje ari. Tani unë nuk i hyj komenteve pse si qysh tek. Por dua të them këtë, që të gjykosh tenderat nuk është kaq e thjeshtë, se po të ishte kaq e thjeshtë nuk do kishte nevojë as për ekspert, nuk do kishte nevojë as për komisione, këto gjykime mund t'i bënin deputetët. Mund të merrej një ignorant nga Parlamenti i Shqipërisë edhe t'i thuaj zgjidhe ti këtë punë. Ishte çmimi, s'ishte çmimi, më shtrenjtë më aty. Ato janë kaq komplekse sa që as unë as hyj ndonjëherë që të kuptoj më shumë, sepse çdo procedurë ka të vetën. Kështu që i foli Ram Geci, i thash po, po, Ram Geci numëro, nuk e di unë se sa mund të jenë ata që unë marr në telefon. Kështu që unë nuk kam ndaluar askënd të takoj. Kam bërë, jo. Është e pavërtet kjo. E vërteta është që takimet bëhen do të takimet regjistrohen, në kuptimin do të shënohen që u takua. Edhe shënohet dhe tema, nuk është kështu. Dhe po ju them përsëri, unë kam takuar dhe do të takoj kë të më doj e bardha zemër dhe kë të më doj e mira mendje. Kë të më doj. Unë takoj. Njeriu nuk mund kurrë të fajsohet apo të dyshohet për kë takon. Kurrë. Kurrë, kurrë, kurrë. Edhe një herë, po të lutem. Kuptova, ma the një herë, ma the dy herë, tani mos ju kthe zakonit vjetër, sepse nuk jemi duke bërë debat bashk, të shpjegova që po të ishte kaq i thjesht leximi i tenderave, nuk do kishte nevojë as për njerëz specializuar, s'do kishte nevojë as për trajnime, s'do kishte nevojë as për administratë, s'do kishte nevojë për asgjë tjetër. Kështu që të lutem shumë, mos hym në këtë. Nuk ke faj ti kur edhe prokuror apo OPGJ të caktuar i hyn këtyre maleve duke kaluar pyje pas spat, kur i thon fjalës, edhe bëjnë lidhje që nganjëherë janë fiks si ato të Zhvejkut. Por kjo është një çështje ekspertize, ka Shqipëria ekspert, merren ekspertë, shohin ekspertë dhe unë nuk i them njeriu kur tako këtë dhe bëj një gjë të palishme. Po tako këtë se ka një problem me këtë agjenci, a ka një problem me këtë agjenci, unë e bëj gjithë ditën e ditës. Ne kemi ngrit një platformë tërë të bashkëqeverisjes për tako këtë, tako atë, sepse njerëzit kanë nevojë për ndihmë, patjetër. Shyqyr Zotit, 95% shërbime publike nuk i kemi më me njerëz, sepse i bëjnë nga e-Albania. Po ka pjesë që duhet takohen, po sigurisht duhet takohen. Nuk marr dot letrën këtu, se marr dot letrën atje, më pengon ai, po patjetër. Kjo është puna ime. Takohem, e ke takuar. Të lutem se s'po tjetër. Edhe një herë tjetër. Po flas Flasim, po mirë më dakord. Ti mund, ja pra kjo është tenxherja pra. Po flasim për gjëra krejt të ndryshme bashkë. Krejt të ndryshme. Krejt të ndryshme. Më pyete a i ke thënë A kujtohet që i ke thënë, të thash, nuk mbaj mend ekzaktësisht këtë, po Ram Geci është një njeri që e ka telefonin tim në dispozicion 24 orë në 24, siç e kanë të tërë ata që krijojnë punë dhe japin punë në Republikën e Shqipërisë, se unë nuk jam këtu një hu gardhi, po jam këtu pikërisht për të mbështetur, për të ndihmuar, për të nxitur të gjithë. Jo për t'ju dhënë tendera, as për t'ju dhënë gjëra që nuk ju takojnë, as për t'ju thënë jepi këtij e jepi atij, por për t'i mbështetur. Kuptove? E kam takuar kompaninë turke, kam takuar shumë kompani turke, kam takuar edhe atë kompani dhe i takoj të gjitha kompanitë dhe nuk dua të di fare se çfarë thot njëri e çfarë thot tjetri. Dakor? Këtu jemi në një territor që unë nuk kam dëshirë të hy, sepse pastaj e përsëris, i bie që unë të futem në tenxhere. Unë në tenxhere nuk hy. Ju e mund të më fusni në tenxhere, po jo në prezencën time. Kur unë nuk jam, juve e bëni këtë, më fusni në tenxhere, më përziheni me të gjithë llojet e ingredientëve, më nxirrni të zi, më nxirrni të kuq, më nxirrni të djegur, më nxirrni të kalbur, më nxirrni si doni. Këtu unë në tenxhere nuk hy. Përgjigjen ta dhash, të falenderoj. Kush e do mikrofonin? Po.